Ramiz mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Ramiz Kelmendi. A Kelmendas? Po. Bash Kelmendas? Po i Rugovës. I Rugovës. Po. I ra n'Pejë? Ka herë. Ma, a, ka herë, ma, ma pas. Po. Mirë shumë. Uh, une, në realitet po e mendoja, Ramiz Elkos ETC Kelmendi. Goxha gjatë kështu me, për me të identifiku edhe pse je mjaft i identifikuar. Mirë se erdhe, është kënaqësi që të kemi sonte këtu. Mundesh me pi pak ujë lirisht, uh, unë e di që nuk t'teret goja se ke punë me publik shumë, përherë. Mas pari shumë punëtor ke, sa punëtor i ke? 2600. 2600 punëtor po. në Republikën e Kosovës. Zotni Ramiz, kjo është mrekulli, a? Sikur të kishim edhe shumë ma shumë kështu, a? Po, kemi mjaft, po duhet të kemi ende. Jeni njëri nga biznesmenët më të shquar në Republikën, më të fuqishëm në Republikën e Kosovës. A është vështirë me bo biznes në Kosovë? Ai, sigurisht që është vështirë, por nëse mendon që është e pakapërcyeshme, atëherë është pengesë e madhe. Unë po mendoj që kur kom fillu me punë, pas përfundimit të Fakultetit të Elektroteknikës, kam qenë drejtor i një ndërmarrjes elektromontuese para luftës në vitin 89, i kom pas 150 punëtorë, të gjithë kanë qenë shumë më të vjetër se unë, sikur me qenë prindët e mi. Inxhinier elektros jeni me profesion, Po, unë jam inxhinier i diplomuar i elektroteknikës. A se të gjithë njerëzit mendojnë që jeni jo ekonomist, diçka me tregti, me... Jo, jo, jo. Domethënë keni filluar si shpejt, si drejtor në, në, në profesionin tuaj. Në profesionin tim, po si, si drejtor i ndërmarrjes elektromontuese, deri në vitin 89, ku Kuvendi i Republikës Serbisë atëherë më shkarkoi nga pozita dhe në vend timin e vendosi vozitësin që ishte malazez. A vozitësin tuaj? Jo, timin, se, timin e kisha musliman, po vozitësin tjetër që ishte malazez. A një vozitës tjetër e boni drejtor? Po, ashtu, ishte koha. Prej vozitësit u bo drejtor ai. Ishte koha e... Sa bukur e thoni Ramiz, para luftës, 1989, domethonë, ju e, tën, tën epokën e rezistencës e futni në periudhën pastaj të luftës, 89, 99, na në realitet ma në luftë, thjesht. Realisht prej 89-ës deri në vitin 1999 na kemi qenë gjithnjë në luftë. Kemi qenë një luftë pacifiste, bllokuese, fiskale, domethënë gjithnjë kemi tentuar të rrënojmë sistemin fiskal të Serbisë, të atëhershme, në mënyrë që sa ma shumë të dëmtojmë atë sistem që ai gjunjëzohet dhe të dorëzohet. Të hoqën prej drejtori. Po. Ku përfundove pastaj? Shiqo, kur më hoqën prej drejtorit, kish, i kisha dy rrugë. Me prit a do të më kthejnë, që e disha që nuk do të kthejnë, meqenëse çështjet politike shkojshin në atë drejtim, unë e çela një ndërmarrje private. Domethonë, aty fillon puna po, juaj? Po, menjëherë, 89-ën, ndërmarrje private Elkos, që është Elkos është elektroinxhinier në Kosovë, dhe vazhdova prej 89-ës deri në 99-ën me tregti me shumicë në qytetin e Pejës, Prishtinës e, e gjetiu. A domethonë Elkos? Po. E, elektroinxhinier në Kosovë. Në Kosovë, po. Kjo është ajo baza e, e këtij emri, ë? Po, këtu është. Se bash po e mendoja, Elkos. Unë ju thash Ramiz Elkos ETC Kelmendi, kështu si po, se kështu ju identifikojnë. Tash ma kanë qitë emrin Ramiz Elkosi. A Ramiz Elkosi. Dhe nuk po më pengon e. A nuk po pengon. Më pas pas luftës, furishëm keni ardhë në botën e biznesit, e të tregtisë, ishte vazhdimësi ajo? E, në, me 99-ën, m'u konfiskun që të gjitha. Për arsye se produktet e mia ishin ushqimore, dhe ato ishin të nevojshme për rezervat ushtarake të Serbisë, m'u konfiskun zyrtarisht, na dëbun në Mal të Zi dhe na shkum edhe në Shqipëri, por menjëherë pas kthimit, unë e rujta strukturën e njerëzve. Kisha një, një strukturë të njerëzve bashkëpunëtorëve, që ishin të aftë, dhe menjëherë i thirra të mobilizohem. Problemi ishte që malli ishte djeg në tërsi, objektet ishin djeg në tërsi. A ishin djeg të gjitha? Po, tash u dashke me ia fillu prej fillimit. A ke pas shumë? A ke pas shumë punëtorë para luftës? Po, kom pas diku rreth 100, po dhe i kom pas diku rreth 2.5 milion marka stoqe të mallave në atë kohë. A 5 milion marka? Po, po 2.5 milion. Ne e dishim që po bëhet një luftë, po do m'u bo një luftë. Ne e dishim që edhe në luftë do të humbim sigurisht këtë mall. Mirëpo qytetarët kishin nevojë për me pas artikuj ushqimor. Sidomos kur filloi filloi bombardimi ishte nata e Bajramit. Prandaj njerëzit u përgatitën që ta që ta mbajnë Bajramin në suazat e shtëpisë vet. Dhe u furnizun maksimalisht. Por nuk isha pishman se veprojsha dhe operojsha në Kosovë se mujsha me shit atë mall dhe me dalë me shku diku nëpër bregdet me prit derisa të të çlirohet Kosova. Në Kosovën e pushtuar 100 punëtorë, në Kosovën Republikë 2600 punëtorë. Ramiz Kelmendi. Erdhe, a? S'ka dërë që s'pi pengoj, hajde se që të... Po kom Tiranë atje me kryeministrat. Sot, a? Po, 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 na ka. Se si je ti Ramiz? Që? Që shije më së që se... Une, na i kemi lonë 16 pika atje, mi realizu, besoj që na i realizojmë. Që shtu 22, se i sa të nej shumë ulin e këllë që shiro. Që shije? Po loni? A pe pini dhe kaj kafe pja bje? Po, ma vonë, na bjen lirisht, po, po. A jeni mirë, Ramiz që shini? Ai qëtë mira? A? Ai qëtë mira? Po, More çfarë lyp, se unë di edhe me qitë këqija për për dikush që e dën. A jeni mirë ju? A? Eqrem Çabej, shkolla. Eqrem Çabej, si sa emër bukur ka. Ma të mirë s'ka, veç qëri mirë. E! Ashtu. Ju njifni si shkolla ma problematike për të mirë. Pa së më rrë kësi dekun. Pra, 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 pra. A po dëni keni më punu një të të nesër? Për nesër një të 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 A po dëni, ti, shatë a po dëni? A po dënë, a s'po dënë. Se shqiptari, që që është shqiptari, dënë me shti n'punë, e po. shtin Ramizin n'punë, nesrit munohet me ditë sa po fiton ky. Po, a? Po nuk bën. Ramiz qysh je ti? Mirë. A je mirë? Po, po, Qa e ke punë? Që pra mirë. Hajde djali. Mirë mrama. Po mirë mrama. Mirë është që kallzoj sa Ramizi. Mirë. E pse non ti nuk më shtin punë mu, pa e lut këta? Dal bre non se ti e di që nona nuk e me të njeh shumë. Ti hin kështu, po këta ishte kështu. Ti kështu. Pa po dole i. Qëre djali jam? Veç pes njerëz mi pas që si në Kosovë. Pes, dy, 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 pes, shumë janë? Dy, asë një nuk jetë pa punë. Veç, po ky vetëm gjinoj s'po mundet. Shtin ato në punë, shtin ato, i ka ras ka tren kazë, veç hajt, a di merri, hajt, mundet. Ta dola s'është i vetmi, po të kallzoj, Ramizin vetë e kom rrit. A vetë edhe këto, a? Se ky kom pak hallik, po ju po. kallzoj drejt. Po? Po kam mësu e gjithë. A kam mësu, a? Nejse, flok ka pas ma shumë, po s'ka dert. Ky Naimi, Ramizi dhe Naimi, flok kanë pas, deri para dy jave. Po. Po kur kanë marrë me fshi, me fshi shtërrime, sa ju ka krye kryet, se ka krye me dorë, po me ato që ja ka marrë flok. Pa lidhje ke që kjo. Ramiz, qysh je? Mirë. A je mirë? Po, po, mirë. Nëse probleme në kuptim të mirë, normal punët e lashe boll, po, po. ju ja dilni. Po, po duhet. Bravo të koftë. Si deputet je ul aty, bravo të koftë edhe aty mirë, rap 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 rap, po ti qysh mirë pesjell. Po, mirë, po. Bravo të koftë. Kjo po, është po. ul se i ka marrë vota, votat po. vetë se për çka kishin dhënë. Po e di vallahi, e di. Nuk i ka marrë kënë kuti atje, i ka marrë kështu që kanë votuar njerëzit. E di vallahi që kanë votuar njerëzit personalisht. Po. Se ata, a di qysh janë ata? Po. Hajde hin, se na ty dojna je mirë. Po. Ti hin, Ti jo. gjujnë votat, votat i morë një gjujnë tina, ty të vallahi, s'kena qa me të bo, Si hapë që laj qashtu? Jem konë deputet në kohë Titës, 1674, 1600, 1874 në jem. Që 1874 në ti, në kohë po, Titës. Po, po, në atë I ke përzi kohën, atë mirë, s'ka. Në atëherë konë tjetër sa. E që kesh të ju thonë? Kjo konë hallik. Po? E kom marrë, e kom shtije, pak. Për 6 muaj që ja fosh. Ramiz, a po menoni pak ju si deputet me bo një ligj ose një një nen për nona, për plaka. Për shembull plakat pa tjetër du të me shku në baj, nuk ka nevojë m'ja pagua djali kërkush për shteti, nona ka kontribu, Unë e kum bo djalin, i kum bo pas djel, pas djel janë shtetit. Ke bo shumë, që tonë ke bo mos vetë, vetë. Po shumë e pak na em ka dhim, më nërë me thonë mrapa. Hajtë bëne ti. Ja nuk e kemi ndërmen. E, nuk e ki ndërmen. E po du me thonë që nona ka kontribu. Njo, njo, qa sa ka mujtë e ka qitë për këtë shtet. Kur pi vy shtetit po ta japi. A keni menu e bojnë me pas nona pa pare. Nejse dhëmët mos ka shka hanë, për se do kje kësa në shumë shtë sane, se s'lash me folur në. Po, Pyetjet i kum bo krejt, tash ti veç përgjigje, rapa, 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 rapa. Kemi shumë nona dhe baba. Shyqyr që i kem. Që, po, po ose mos po pakon atë që shim konë edhe ne. Ja, në lejleku, që mi tha këta në shem qabe qëraj, me në që lejleku, në hama. Po, që Po, që kanë met në pozitë jashtëzakonisht keqe. Qashtë? Duke qenë mos, duke mos pas t'hyra nga puna e vet, që një pjesë e madhe tyre kanë kontribu për shtetin, në ngritjen e shtetit, në ngritjen e familjes dhe sot hekin keq, nuk kanë t'hyra derisa s'e mushin një moshë të pensionit, edhe ai pension që këta e marrin është me të vërtetë pension mizor, s'është as social. Për arsye se në këtë moshë... Unë djalin pe qaj, po më marrë më shku me marrë vetë. Pasha zot vjen marrë me para pensioni pa lidhje. Tash nuk e di kur e çon aty kthen as ti kthen, po edhe edhe më shku mi marr vet pak a shumë gati që nuk dalin se do të me pagu rrymën elektrike dhe disa gjona tjera për barna pak ma pak dhe mu për barna. Rrymën s'e apo se po vjedh mi po. Ja me çfarë rrymë? Me çka me rëndë me çka? Normal. Ja me rrymën i kënaron pyje. Ha. Mirë. A ki me pyet ma diçka apo do me dëgju, a do me shku, a do me nejt, a se ti... 7 herë 4 Ramiz? U! A do me pyet, pra sërish nuk jam, a do me pyet. E veta 7 herë 4 s'o boj. A 7 herë 4, se ka problem, kjo është tregtar. Edhe par excellence. Jo, jam edhe matematician të di matematikën, po. Sa herë shkon treshi shtaq? Dy herë. Dy herë? Se ki djalë neve të këmë vetë një ditë shkën, tha që është i koranet e i nonët, ta shaj një herë. Qashtu i dalin edhe rezultatet. Me rede. A ta bëj një kësi e fore pa lidhje me molla, në ma ja bëj, ma s'ka, Po. Po. Janë dy molla, janë edhe dy dardha. E janë katër njerëz që i marrin që ato dy molla dhe dy dardha, edhe një banane është në frezë. Kush e ha bananen? Kush e ha bananen? Që misat e din, janë hamam. A din? E han majmuni. E han majmuni. Nëse, Allah, ju me Mahmutin qysh po kaloni? Ha? Ku më guzu me thonë këtë se hanishin? Ta jap nishin, ta jap nishin Mahmuti, ta shtë nishin Kilindera për dy vjetë garancion. E, none, veti, kur pa mungon Mahmut në hera, për zavendëse shëreti. Keshni, keshni se s'ka kuptim, keshni se s'ka kuptim. Allah, bën mirë ta. Ramiz, kthef që ty se dhe flokët e lakta. Ai ai Natën, a? ai ke bot fala Eurolindit bilem, se ka bashkëpunëtor. E di, e di, A po e që din? ta di, po thëmës që Marko, të fola shumë, Dautit, Eurolindit e krejt, Faleminderit, e për të faleminderit. mira shimi, unë e veç aty, ma unë e të cë, a bëden. Po dihet, Qysh është ajo po kur dihet. qesha përcjell Aty ku Ramizin. buzëqeshja përcjell blerjen. Përcjell Ramizin këtë rast. Po, a? Po, valla. Faleminderit shumë. Atëherë me buzëqeshje përshëndetoni pra. Pasha zotin, po.